Gyuse, mondta te bejti safitin në lidhje me familjen tënde? Pa tjetër të keqen në me. Ku dhe kur ke lindur? Kam lindur në Pojan në vitin 1952, 22 maj. Si quhen prindërit e tu? Babai Koço, na unë ke mamaja. Sa vëllezër dhe motra ke? Tre vëllezër, katër motra. Si kaloi kohën e lirë kur ishe e vogël? Kohën e lirë kur isha e vogël, lozi me top, mësoja, ndihmoja mamën time. Cila ishte loja jote e preferuar? Loja preferuar, lozi me top dhe hapa dulapa. Çfarë të pëlqente të bëje më shumë? Të bëja më shumë. Kur isha në kohë të lirë, mësoja edhe ndihmoja mamën time në shtëpi dhe Çfarë gatuaja. ndërroje të bëheshe kur të rriteshe? Kur të rritesha, mendoja gjithmonë që isha llogaritare. Si quhej mësuesja jote e klasës së parë? Mësuese klasë pare i quni Tefta. Sa klasë shkollë ke bërë? Kam bërë 8 vjeçare dhe shkollën e mesme. Cila ishte lënda jote e preferuar? Lënda preferuar matematika. Faleminderit për informacion që më dhe i gjyshe. Të lutem.